Mesditën e 9 tetorit 2020, kallëzimi i qytetarit e Pënga Tirana do të ndihmonte policinë e Tiranës të zbulonte një nga bazat më të mëdha të vjedhjes së biçikletave. Gjurmimi i 14 vjeçarit që i vodhi biçikletën pranë zogut të zi EP do të finalizonte operacionin vjeshta, ku hetuesit e komisariatit nr. 3 zbuluan se shtëpia ku banonte 30 vjeçari Anderson Fidani ishte kthyer në një bazë për grumbullimin e biçikletave të vjedhura. Janë këto pamjet e sekuestrimit të 66 biçikletave, ndërsa gjykata e Tiranës për Anderson ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg deri në përfundim të hetimeve. Por si ishte kthyer banesa e familjes Fidani në shtëpinë e bosit të biçikletave? Sipas hetuesve, Fidani ishte i lidhur me një rjet hajdutësh kryesisht të mitur dhe konsumator droge, të cilët pasi vidhin ato në pak minuta në përlaqjet e Tiranës, ja tregtonin atij. Kundrejt çmimeve nga 3000 në 5000 lek, Fidani ja blinte personave të ndryshëm, duke i grumbulluar në bazën e tij. Ky që shihni në pamje është 30 vjeçari Anderson Fidani, arrestuar pas gjurmimit të miturit mëngjesin e 9 tetorit, që i vodhi biçikletën marku B e P i konsideruar nga blutë e Tiranës si bosi i biçikletave. Anderson u prangos së bashku me vëllain e tij shtetasin D Fidani, i cili nga gjykata është lënë në masën detyrim paraqitje dhe nga hetimi rezultoi se ai ishte me profesion bukpjekës dhe ndodhi në atë banesë në kombinat tek rruga e Qelçit vetëm rastisht. Report TV ka mundur të siguroj ekskluzivisht nga burimet pranë policisë së Tiranës dhe listën e disa shtetasve të tjerë të dyshuar për vjedhje biçikletash të cilët kanë bashkëpunuar me Fidanin duke i shitur tek ai. Ata janë DM, i cili ka shitur Fidanit 3 biçikleta kundrejt vlerës 2000 lek, EP 3 biçikleta kundrejt vlerës 3000 lek, OM 10 biçikleta kundrejt vlerës 3000 lek, EB 3 biçikleta kundrejt vlerës 3000 lek. I pyetur nga hetuesit se pse i blinte biçikletat e vjedhura, Anders është përgjigjur: Unë nuk e dija që ishin të vjedhura, në të kundërs do i kisha bler kur. Këto biçikleta e kam bler pasi dua të hap një biznes për t'i dhënë me qira gjatë verës në Durrës. Por kjo sipas hetuesve është vetëm një alibi për të fshehur aktivitetin kriminal i cili dyshohet se lulëzon prej kohësh dhe është i lidhur me grupe kriminale që operojnë në të gjithë vendin. Këto dy vide ekskluzive të siguruara nga Report TV i përkasin momenteve të vjedhjeve të biçikletave në Tiranë. Përkatësisht përfshirja e këtij të mituri pranë qendrës së Tiranës në mes të ditës tek ish kafe Flora. Ai afrohet studion vendin, ku është lidhur bicikleta dhe në pak sekonda e vjedh atë duke u larguar pasi bicikleta ishte e siguruar vetëm me një kapse. Tek një tjetër video që i përket rrugës tregtare Myslim Shyri, teksa ora shënon 2:19 e mëngjesit, personi veshur me tuta të kuqe, bluzë të zezë bën një vëzhgim të bicikletave të lidhura përpara një dyqani. Ai rikthehet 30 minuta më pas dhe në 2:51 minuta me një lev të vogël në dorë për 40 sekonda këput kavon duke marrë bicikletën dhe largohet. Bicikletat e gjetura në bazën e Anderson Fidanit në kombinat po verifikohen, ndërsa policia e Tiranës për gjithë personat që është vjedhur bicikleta i fton të paraqiten në polici për të verifikuar e tërhequr bicikletën e tyre. Vjedhja e bicikletave është kthyer në fenomen shqetësues në të gjithë qytetet e Shqipërisë, ndërsa Tirana ban edhe numrin më të lartë të denoncimeve.